Lisat e zgjedhësve kanë shkaktuar një debat të ashpër në mbledhjen e radhës në Këshillin Bashkiak në Shkodër. Ka qenë kreu i Partisë Socialiste në qytetin e Shkodrës, një herë është edhe këshilltari i PS-s, Luan Heta, ai i cili ka akuzuar bashkinë për parregullsi në listat e zgjedhësve. Kanë dalë probleme shumë të mëdha. Janë problemet e banorëve të cilët janë me kode 888 dhe 000. Janë kodet e banesave që është shumë rëndësishme që në vitin 2011 ka dalë ligji për vendosjen e numrave, ne akoma vazhdojmë me kodet e banesave të vitit 2005. Në listat e zonës 0294 rezulton që numri banorëve të kësaj zone është 1100 banor, ku faktikisht në këto 90 banesa banojnë vetëm 300 banor. I më njëhershëm ka qenë edhe reagimi i kreut të këshilltarëve të Partisë Demokratike, Qashif Hoxha, i cili ka bërë thirrje që të mos i ngatrojnë mbledhjet e Këshillit Bashkiak me diskutime partiake, pasi sipas tij mbledhja ishte për të miratuar pikat e përcaktuara në rendin e ditës. Pritet sinqerisht partisë bën deklarata politike, nuk ka zhvendi këtu, kjo i ramrat për tjetër gjë. Më pas mbledhja ka vijuar normalisht ku edhe janë miratuar 8 pikat e rendit të ditës.